Qendra Komunitare Multifunksionale për Familjen është një qendër specifike për komunitetin Rom dhe Egjiptian. Kjo qendër ofron një sër shërbimesh për këtë komunitet, kryesisht përfshirjen sociale, edukimin, shëndetësinë dhe së fundmi dhe strehimi, ku 23 familje të komunitetit Rom, të cilët kanë regjistrim civil në Bashkinë Shkodër, tashmë janë pjesë e strehimit dhe kanë aplikuar në programet e strehimit për banesa sociale. Komuniteti Rom është vendosur në 5 vendqëndrime të ndryshme të Shkodrës. Kryesisht, familjet Rome janë të ardhura nga Fushkruja, Tirana, Elbasani, Peqini dhe tjerë. Komuniteti Rom i ardhur në Bashkinë Shkodër, siç çdo popull tjetër, ka dhe traditat edhe kulturat e veta. Java Rome fillon nga sot deri me datë 12 prill, ku njihet ndryshe dhe si Java Rome, dhe Bashkia Shkodër në bashkëpunim edhe me organizatat partnere po zhvillon për gjatë gjithë sa jave një fushat kryesisht sensibilizuese për këtë komunitet. Dita ndërkombëtare e Romve nuk është vetëm ditë e promovimit të vlerave dhe të gjuhës Rome, por edhe synon ndërgjegjësimin e popullit e të gjithë nesh, e të gjithë pjesëtarëve për një sensibilizim më tepër ndaj këtyre shtresave të cilët ndeshin çdo ditë me shumë problematika dhe vështirësi në jetën e tyre. Kjo veshje është për Rom. Ne këtë veshje e festojmë më shumë për dasma, ma shumë e majmosha të thyrë, edhe këte veshje neve e festojmë për gjithë zekonin e maj. Edhe kjo, ngjyrat për shemë i majmë të theksume, i dumë të kuqet e ndezur, të jeshilet e ndezur, i përdojmë shumë ngjyrat e ndezur. Kose këto shamijat i qëndisim vetë, ruzat. Bijut i majmë të gjata me ruza edhe me gura, na i pëlqen të i majmë kështu. Edhe bizulyqet, i majmë ngjyra, i vejmë shumë na përdur, unaza, i vejmë shumë. Edhe ruzat, qaft, qentra, tipë, i qëndisim vetë, i vejmë na për tavolina, na për kërvate, na për divane. Janë dhe këto këtu që i qëndisim, ku s'kemi për shemër punë, i qëndisim, i bëjmë qendra, i bëjmë vath, i bëjmë ruza duresh. Kjo e kashtës, që e vim ruza, e mbushi me lule, me gjërëm që na vina për dëmen dhe i vim. Fustanet i vishin gocat e vogla që dalim për shemi që kërcem ku kem dasme, që kanë copën e tantelës, kanë këte blune, që terët.